الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. تداشر دمي مزر جمالي بسمتار فتن اللهم أبروين وفتن فري دين دين أفالي كركوي إلو تمي الله تم أمر تدي تفوقر ومن سلسي تدي تنار تغطى فرصوصرة كم بدون تي فرصين روكنا تي zemrat tona dhe shpirtat tan ti stabilizoj duke përmend emrin e ti. I lutem i Allahu dhe gjelaj që sytet tan mos provokohen prej haramit ti. I lutem i Allahu dhe gjelaj që dur tana në rrugën Allahu të përdorën i Arabel Alimin. I lutem i Allahu dhe gjelaj që frimarja jon e fundit të del nga shpirti jon duke thënë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Për shëndetit në shumë selamet i adresoj për Muhammedin alayhi salatu wa tamu teslim, i cili është vula pejgamberis, i cili ishte rahmet gjiu në borë njërzis, i cili gjithmonë kishte dërbë dhe kishte galje statusin e njerëzve kur do të dali para Allahut gjithësis. Kur do t'jenë në të ndy rrugë, do t'jetë rruga shpetimit dhe do t'jetë rruga e ndëshkimit, por aja më varet sa t'jemi gjallë, nuk më varet kur t'kemi me vdekë, nuk më varet që kanë me thonë pasi që kemi me vdekë, por më varet sa t'jemi gjallë. Njerën nga besimtarë të cilin në e transmiton Allahun Kur'anin familjarë, ma dje në surën më të gjatë, në surën El-Bekare, ne të regonë Allahu në një ajet kuranor, se si ka ndorë një ngjarje me një prej besimtarëve të Allahut madhënum, po ecë besimtarin dhe mjetin e ultimit e ka pasë magarin, dhe për mbi gafarin e ka pasë ushqimin dhe pijen e ti, edhe përkallën pran një qyteti i shkatrum pran disa varezave të vjetra, as gjëna dhe nuk po eksistan. Edhe të doshët e mi po fletë vetë me veti edhe po thot a ka mundësi Allahu këtë qytet të vdekur me engjall pasi eshtrat e tyre hi dhe pluhën një në botë. Allahu dhul gjelal për 7 pol qirive fa, fa ematëhu Allahu mi e te amin, thumë ba'athëhu, e vdi, e poni me vdek, ja mori shpirtin, 100 vjet, po vjen Gjibrili, me lejnë Allahu të mas 100 vjet e pe prejt, në kom, qu, u qu, peshkun plunin, për i thot, kem le birt, co kenej, vëllo, me thëmë pas kanë thonë gjumë me kërë, pas të flejtë gatëva, jëmën e u bada jëmën, pas të flejtë gatë, një ditë, ose gjysdite. Allah, i dashur i Allah, Gjibrili për i thëtë, bëllë bithë të mjetë e amin, jo, ti kenejt 100 vjetë ke ramë gjumë, 100 vjetë ke qenë një vdekun, nëse nuk i besën fjallëve të mija, me veti qa ke posë, tu thët e kom posë magarin, ku e kam? Thët magarit atës i shka përderu në eshtrat e ti, po shi qafa se si Allahu dhe ta rinjall, eshtrat u bashkuan, me mish u mbuluan, le kura ato e i rotulej, dhe u këthyn formën e vetë qysh erë, edhe tha ke posë për nbi shpinën e gëmarit, tha ushqimin dhe ujim, Allahu është aji cili ka mundësi, ty me të vdek, 100 vjetë shpirtin me të marë, makarën një e pluhën me shkatru, a ushqimin që ke posë me veti, me vetë i freskët. Qysh e ke marë, ujin edhe
buken 100 vjetë fresta. Fuqia Allahut, mërkulli. Qka thënë fund kë? Kale, a'lemu, emë Allahe ala, kulli shenë kadir. Tha, tash u binda, se Allahu ka fuqi me bo qka të dënë. Allahu ka fuqi me bo qka të dënë, o vlazni. Allahu është a i cili na dënë mësë shumëti. Allahu është a i cili është i plët fuqishmi. Mirë po shumë është interesant, sepse Allahu edhe pse është i plët fuqishëm, edhe rahmeti ti është i cili nuk një kufi. Edhe falë Allahu që aja ka vendosë në tërë rahmeti ti me te i kalu i dhërimin e ti, se pasha Allahu asë jënë që njerëzit pesh, sa që uj nuk meritojnë me ti. Por Allahu e ko rahmetin e madhë, e na e kemi obligime u pëndu të gjithë, Allahu në i falë gjënohet tënë. Allahu i falë të dhe ata që s'po pëndurën. O Allah, falë dhe ata që s'po pëndurën. O i madhë i zërë, mas në provoko me dërimin tënë, përshka gjënohet tënë dhe gjënohet të tjerëve të cilët nuk e dinë uve dhe gjamisë. Klute me i madhë i zërë, me emrat e të të bukur dhe me cilësit e tua të larta, të përgjërohemi që të na falësh dhe të na imbulësh të meta tëna dhe të këmë tërë të na ujitësh me borë dhe me ujë dhe mos të nasë provësh vendin tërë me mungese dhe ujë, sepse nivellet në tërë licenet tëna kanë pësur omje, njera prej shkaktarë me avlozën jenë edhe gjynohet tëna, jenë edhe largimet tëna nga kultura dhe identiteti jënë, e kjo dhije si shkaktarë. Këto fjalli i pesan, a i cili pesan Allahut, a i cili pesan Resulullahut, a i cili lecën Kur'anin, a i cili fatë vetit shqiptar, besimtar, musliman, a i pesan këto fjalli. Kurse a i cili e ka humbë giblen, edhe nuk e din se ka e ka shpetimin, po kush i fishklën, si quran, që këtë fletë dhe për te, unë jam i bindun se atë nuk mundu me bindë, edhe një gjordi në vlasni. Nësa Allahu nuk mundet një njeri, nësa Allahu i madhnum nuk dënë, nësa Allahu mundet, nësa Allahu nuk dënë, me bindë t'i konën, kejtë bota mu që në konë me bindë t'i konën nuk mundet, këto dine. Kejtë bota mu që në konë nuk mundet. Për këtë arsye ne kemi obligime u lutë, ke Allahu me doshë në i pranën, e me doshë nuk në i pranën, a i përgjëtësi askujt nuk i vënën, në nuk kena drejtë me thonë sotit pëse ësët kështu, e pse nuk e bo me ashtu, sepse me këto fjallë kur që mundu kryna një, edhe një gjë mundu me arrit, aja është vetëm i dhënimin e Zotit. A me e zbut i dhënimin e Zotit, edhe me largu dhënimin e Zotit, mundu duke thonë, kja që ka ndodhë për shkak neve, se kështu ka thonë për i nga mbela me Isa, i cili ka qenë njeri u mëj përkryr, njeri u mëj dashur i Allahut, edhe kur i ka ndodhë dhe një fatkeci, ka thonë burra mos e lep një fojnë dikun tjetër. Fajtër, kujdestarë të na nuk ka, fajtër jemi na vetë për gjendje të cilin me kemi shkaktu me veprat dhe punët të tonë. Allahu me i falë, Allahu me lëzohë, Allahu këtë popull një mund cëfë me lecuë, këtë popull duhet më konë eqtë në lecim, në studim, në përparim, avancim, në punim, në veprim. Këtu jenë objektivat e popullit tërë, mu lirë sa ma shumë Allahun, me respektu të doshurin e ti Muhammedin a.s. sa ma shumë, edhe të doshur të mi me punu e mos me qu kur kën kur, të punu e të lecu, sepse këtu jenë shkaktartë kryesur që na mundësojnë me ecë për para. Për ndryshe, nëse na nuk punojnë, për ndryshe nëse na nuk lecojnë, për ndryshe nëse na nuk lodhemi në pun të hajratit, pun të mira, duhet më lodhë të gjyshë nëse gjumi nuk në nëzatë. Nëse nuk lodhë në hajë, duhet më lodhë në shërë. Nëse nuk lodhë të punu për halal, duhet më lodhë të punu për haram. E jo marë puna me menu si kur tisa, kur hoqa ka spjegu e ka spjegu, edhe në një moment ka thonë duhet vlasni punën me njerës me fitu. Njën e dhe hoqë ma hje ke zhigun se e pronë tha, e kena vjetë tha një bletë tha, njerës që në kanë lodhë. E i nga tu që nga i nga rapë, pas i ka ka me njërës ta halal e pasko. E kështu zbën me menu besimtari, sepse edhe për halal duhet mu njërësit. Halal edhe për halal këtë duhet mu njërësit. Mirë, po kur që sështë këtu që atje që ka ka mu njërësit njëriu, kur delë para Allahu të mabnu. Allahu në e shpetoft imamit të. Edhe Allahu në amvrof për i sahot të ligë. L
vllazni ka hadith, lutën e Zotit, po Zot, mbron prej sahatit lig. Brenda 24 ore është një sahat i lig. Nuk ka kusht më punoj sahat 60 sekunda mi, 60 minuta mi pas. Nuk ka kusht, po është një qas, brenda 24 ore, në çdo ditë dhe në çdo natë, që është një sahat i lig. E pra sahatin e lig pjesën e dytë diçka ku më ka thonë. Lutën e Zotit, kërkon ndihmën e tij, që të na mbroj, e të na fuqizoj, e këmbë tona të na forcoj në rrugtimin ton drejt Allahut të Madhëmuar. Inna huwa li dhalika wal qadir. Allahu azza wa jall prej sahabët e ligjit na mbroft. Allahu azza wa jall na lehtësoft. Një njeri, pas ka prini kërë të mirë, edhe, aqë mbohët marat në atë kërë, djali ti 7 vjeqarë, vese e kam su shkruin e të alfabetit, gjuhës tonë, shkën në derë edhe gërvish. Kër e shekë kërë me cindra mija erë, pa menu, pa një, pa dy, në dërë ka posë qelësën e gomave të vulkanizirë, ti bjenë dërë, 3-4 gishta në dërë ja qëtë, ja këputë. Edhe ka shpejtë e shpejtë atë djale qënë, tu brite tu, ku ka, e tu i ro pishman, po dikur në të krymë punas pishmanin, mos mune është gishta të ndërës, mja thy, të doshme të mi, edhe djale qashtu dhe heri pikë të fikë të heri pikë, dhe janë babë dhe kanë dolin mo gishta. O babë dhe ndolin mo gishta. Del, mjeku thët, nuk ka rast të urek, thët, se kërëtja është e tilë, duhet vetëm amputim. Edhe, lëgarit me tash, prindin, me ndër e vladit, po më po shkatar prindin, qëfar gjendje, unë për kom a i babë. Del, edhe jetë dërë për jetë, këqyrë kërën, për da vletën, me i ratë djallit, e me lënë djallit sa ka, për shka këti kërën, po këto unë e këmë bom, e për më në këmë kam bom. Edhe këqyrë, kërë këqyrë gërvishën, e djallit në kërë që kanë gërvish, e kishë pas shkru, po bëjmë sa shumë të du. Edhe pa zemën, pa ka do, pa nuk din, pa vetit, dërman pa hoqën e i bom. E mu kujtu kjo hadith, për lasni. Mosu nërfazën një parizet Allahut, folion i edhe grave t'juja, folion i edhe të tjereve që si janë në gjami, amanet, parosi e keni, mosu nërfazën. Mos le janë i vetës, me bodi qka që masanej, bota, me të një mund, s'munët me gjëmohat. Keni kujdes, se kët e vlatë që ta ka folë Allah, e këtë pasuni. Këtë pasuri që ta ka mundësu Allahut, kjo është e Allahut. Ki kujdes, mosu nërvoza, mosu ujëvëna, mosu trena, se Allahut është në bitan. Bërë shahadet, nëse jenë kom ullo, nëse jenë ullo shtriho, nëse jenë nërvoz, merët abdes, jenë pastrohu, bëri stikfa, të pakten, nëse jenë sasin gjenje, thuj la, ilaha, illallah, shkollu me t'i kanë bisedas, shareja, punën dhe situatet tane, se sahati i ligë të gjithëve në kanosët, edhe si rjedhoj e tilë, ka mundësi njëri pastaj me punëve prime, të ngushme që pastaj edhe pendimi për asoj pune, për në dy një, nuk ka mundësi me të kry punë. A për të Allah, me siguri se të kry punë, e isha Allah nuk në aspravan, qëka nuk punu me pojë. Allah nuk në aspravan, qëka nuk mund dëmi me pojë. Nështë të pak e zxota më përni Allah, por shumë jëmë kërështar, atër që i di, kërë që më spenon se amërën ta, juve mi u kanë zu. Se valla bila, e dua shumë për hirtë Allahut më dhënum, edhe lësë Allahut, në ditë kja vetë, Allahut, tonë me partë në qenet, me në mundësu, me në allë selam. Allahut me në mundësu, me i thonë, për i gamë me i tali selam. Që këtë gjemot, bashkë me hëgjë, e bashkë me haqi, o i doshër jemi, thonë Allah, pejgamberit, o pejgamber ty të kanë doshë, edhe kujë për me në emni jemi, emni dhe ata kanë kojë, e i stikë fari kanë ra, e bobenoni kanë respektu, e këshi kanë meru, këtu ka mundësi, sa Allah dhe i ka mundësu. Inna huwa li dhalika ul qadir alayh inna allaha wa malaikatahu yusallimu ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahim innaka fil alamin hamidun majid allahumma barik ala muhammad
محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Si sa konesht, a jeti cili ne apë zanë, ne apë kurajo, të gjithë me shpirtë me zanë, wala tehinu, wala tahzanu, wa antum al-a'launa, in kuntum mu'minin. Thera, Allahum gjallat aqëtë.